Nata e 13 shkurtit ishte e vështirë për familjen Murti në Fushmilot. Stuhia e borës e shkatroi çadrën, që është streha e tyre që prej tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019, në tentativë për të riparuar çadrën, kryefamiliari Tahir Murati pësoi fraktura në krah. Nga kushtet e rëna atmosferike, çadra shkref 3 herë. Është dëmtu, shisin është gris nga era, un po prap se prap që du, jam i ditur u meqe. Kam thyë edhe elqin e krahut, shi, për, se kam dorën në elqi, për metri këtu, shështu. Dimri është i vështirë për këtë familje ku jeton edhe një emoshuar. Bashkëshortët Murati i kanë humbur shpresat tek procesi rindërtimit. Se bashkia Kurbinit mu më ka afru një bonus seraje. Që nuk mund lëvizi këtu, sepse fatkesia me ma dhe për kombin shqiptare, sepse shkollat nuk kanë tekst unik. Ato tekst e libre që kanë mitë e mi në shkollën e Shullaz, nuk i kanë shkollat e Laçit. Dy herosh, e më zi e kam gatit me djallin, ky ka dërnus, munën e unë me djallin. Sa mos me ndarë në hanë me ra, bora, e era më shpinë. Ky shra di që kanë vuqodrë, nësë kanë pytë për ne mu. Unë për vete nuk kam besim më këta ma. Si pas të dënave zyrtare, në bashkin Lezhë dhe Kurbin, rreth 30 familje jetojnë në qadra apo kontenjer, që prej tërmetit të fundit të vitit 2019.